E kjo është komuna paralele? Komuna po, komuna që tu, po. Komuna që odheqet pi sërbis? Po. Sa shkurkosh? Kjo rrug dërgën të komuna paralele në Vranisht të Dragoshit, e cila odheqet nga strukturat paralele dhe ilegale të sërbis. Si mund të shini, kjo rrug është e pashtruar, ndërsa objekti atje larg është objekti komunës paralele këtu në Vranisht të Dragoshit. Ne do të shkojmë tash ta vizitojmë nëse do arrim gjejmë atë dykën tjetër. A një lodhë? Jo, valla, ti? Ka pak e dhëndë? Ja, mirë, që shi e? Mirë. Ja, mirë lindë, mirë në Beluli, kazetar prej nacionalis. Ove që s'ka kërkun, dhe. Unë jam që tu me Roja? Me pastron, veç me pastron. Aha. Unë jam punëtori private. A, është në kush këtu i kësa komunë që i fletë? Jo, s'ka kërkush që ta... Po punon prej tetit i Saba, deri një sotit. 13. Që ta shora në 2052? Po, veç. Pas kam shku më herët? Po, veç, s'ka punë, veç. E kjo është komuna paralele? Komuna po, komuna që tu, po, veç. Komuna që odheqet pi sërbis? Po, po. Aha. Veç ka kërkun, diq, unë jam punëtori private, unë e po përzije kafe, ale po pastroni diqka e që tu, veç. Kush është kryetari kësajna? Kryetari i Rapqës, i Rapqës. Emrin që ka kë? Neimi. Naim? Naimi. Bjemrin? Që me ljup? E se ti da brijemi, Naimi. Dhamë, kjo është struktur paralele sërbiz, dhamë, komuna paralele, apo? Po, sërbiz. Normalisht, dera aktualisht është mbyllës, sepse ura është diku rreth orës 1, por që ka mund të shohëm nga kjo pamje, që atë që ka mund me poshë, se këtu ekziston një kompjuter, në fakt dy kompjuter, ekzistojnë disa gjërat e tjera, po ashtu ekziston edhe një shalter, disa dokumente, këtu e si që mund të shini, ekziston edhe shalteri për të lajmëruar. Ne do të tentojmë të marrim një përgjigje dhe sekretarit të komunës paralele këtu në Vranisht, nëse arrim të kontaktojmë normalisht. Por dallim prej komunës paralele të Vitis, që ekziston në Klokët, komuna këtu paralele po ashtu në Vranisht të Dragoshit nuk ka kamera, pra, si që mund të shihet edhe në pamjet e kameramanit, nuk ka asnjë kamerë cila e monitoron këtë objekt që funksionon si komunë paralele këtu në Vranisht të Dragoshit. Ena të lypë nejmë sa fjarit. Nejmë sa fjarit. Ok, të gazetar kanal. Si pas informacioneve tona, strukturat paralele të sërbis në Vranisht i udhëheq nejmë sa fjarit. Nejmë tash për balë shtëpisë të ti. Po presim nëse do arrim të marrë me intervjis me këtë person. Sa shkët kush? Ne hymë edhe në oborën e shtëpisë së Neimit, por aty nuk ishte askush. Ne petëm për disa minuta për të arritur të kontaktojmë me personin e fjallë, por me gjallës askush nuk është në shtëpi. Andaj ne do vazhdojmë rrugës për në Prishtinë edhe duke të ndu të arrim të kontaktojmë në format të tjera, pra përmes telefonit. Unë kam të ndu të vendosi kontakt edhe me Neim Sahtiarin, personin që dyshohet se udhëheq strukturën paralele në Komunë të Dragoshit. Unë e kom shtu në Facebook, me qenë se ishte jashtëzakonisht e vështirë të gjejmë kontakt tjetër, pra nuk e pozdoj numërin e Zotit Satjari. Unë e kom shkru një mesaj në Facebook, ku i kam treguar se për çka jam duke kontaktu, pra se si pas informacioneve tona, ju edhe heshtë një komunën paralele në Vranisht të Dragoshit, edhe i kam kërkuar një bised në lidhe me këtë temë. Deri me tani, se që mund të shihet edhe në pamjet e telefonit tim, zotëri Sahtiari nuk ka kthyer përgjigje. Po, janë strukturat paralele, po na nuk jemi ndjeni që në lidhje që shveprojnë ata. Nuk jemi ndjeni, sepse janë edhe
qendra prej qeveris dhjet kjo punë, po na kemi ardhë, qështu i kemi gjithë. A keni lajmëruar ndonjëherë këto fundit me policinë, a jeni marrë me këto struktura paralele? Jo.